Në raportin e tij të 17 vjetor mbi lirinë fetare në botë, Departamenti Amerikan I Shtetit thot se grupet fetare kanë qenë objekti abuzimi, diskriminimit, intolerancës dhe armiqësisë fetare, e cila në kombinimin me paknjësinë politike ekonomike shpesh ka çuar në dhunë. Në pjesën për Shqipërinë, raporti thot se qeveria ka bërë pak përparim në kthimin e pronave të grupeve fetare të konfiskuara gjatë sundimit të regjimit komunist. Qindra pretendime nga grupet fetare për pronat e konfiskuara mbeten të pazgjidhura. Sipas raportit, pretendimet e kishës ortodokse për rreth 890 objekte dhe prona që ende nuk janë shqyrtuar nga qeveria, përfshirë më shumë se 50 prona të kishave që janë konvertuar në instalime ushtarake. Mosmarrveshjet për pronën dhe vështirësitë e regjistrimit të pronës e kanë bërë të vështirë për disa grupe fetare që të marrin tokë të re për ndërtimin e objekteve të tyre. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, disa udhëheqës fetare kanë vazhduar të sfidojnë rezultatet e censusit të vitit 2011 në Shqipëri, duke akuzuar qeverinë për mos numërimin e shumë anëtarëve të grupeve të tyre fetare. Raporti gjithashtu përmend pjesëmarrjen e udhëheqësve të pesë feve në meshën që drejtoi Papa Francesku në Tiranë gjatë vizitës së tij në shtator të vitit të kaluar. Në kapitullin për Kosovën, në raport përmendet kufizimi I kërkesës së një kishe evangjeliste për lejen ndërtimit të një objekti fetar nga autoritetet e komunës së Prishtinës, që kontrollohet nga vetvendosja, pavarësisht se I gjithë dokumentacioni ishte I rregullt dhe në përputhje me ligjin.